E kemi ceku nëse s'kemi harru se An-Nadr ibn al-Harith, dhe na vjen prap se përsërit disa herë në Koran. Me paratë veta u shkuë në Persi, në Irak, që ka pas një pjesë Persia. Dhe ka ble këngëtare, vallëzuese. Ju kanë pëlqyer atij ato. Dhe këngëtarët i joshin njerëz me zvete, rrëdh vete, s'është logjike e punë. Ka thonë që tu, po mu i kanë me të hjek me kaset nga dëgjimi, vëzhgimi Koranit. Së ka dhinë parët me dhonë. Dhe mi prunë Mekë. Dhe mi thonë, o ju njerëz, lene ate, hajdeni këtu ka dhe qëta. Ja që farzani bukur e ke, e që fartingu i bukur ka. Na vjen kje prap në surët të Lukman, atje me emër të Allahut Azza wa Jall. Pra bënë në qëmës, për me liftu rrugën e Allahut, me liftu pejgamberin e Allahut, me liftu Koranën e Allahut, me liftu dinin e Allahut. Këta nuk janë tjetër vetëm se armiq të Allahut dhe miq të shejtanit. Pra, kuptimi i ajetit është pabesimtari në njëjës apo shumë pabesimtarët i ndihmojnë njëri tjetrit në rrugë të shejtanit, e që në fakt i bojnë argat shejtanit. I bojnë argat shejtanit. E shejtanit nuk janë vetëm gjin, por janë nga gjin dhe ka njerëzit. Dhe nga njerëzit. Shka thonë Allah Azza wa Jall, shayatin al-insi wal jin, yuhi ba'dhum ila ba'din, zukhruf al-qawli, gurura. Shejtanit nga njerëzit, nga gjinit, të cilët i frymëzojnë, i ndihmojnë njëri tjetrit me më fjallë mashtruese. E rajnë njëri tjetrit. Por më rëndësi punoj kundër fjallës Allahut, kundër evlijave të Allahut. Ndaj, çdo jo besimtar, në njëre për njërën tjetër, është mik i shejtanit dhe argat i shejtanit. Kështu kuptohet e jetit koranor, dhe kështu kanë thënë komentatorët, dhe kjo është e vërtet. Wa kana al-kafir ala rabbih dhahira. Edhe pabesimtari është kundër Allahut, në klapa është me shejtanin. Po ka edhe kuptimin tjetër apo komentin tjetër, dhe pabesimtari tek Allahu nuk ka vlerë. Nuk ka vlerë. Është i papesh, sepse veti ja ka humbur peshën. Të e mohu Allahun, të i bë shirk Allahut, kufër Allahut, dhe të punua në të mirë të iblisit të mallkuar. Allahu na ruaj.